me sa duket mbarvajtje. Megjithatë do të ndjekim pak zotin Braçe tani që flet. Provokoheshti nga provokozi. Po. Ke ngrënë gjë sot? Nuk kam gjë si. Po të bën dëm personale. Bën oni to. Ky nuk është aksion të keq. Kjo është një milici fashiste dhe është. Ma nuk është ngjashëm kjo me atë që ju bëni ti 6 sekond. Kjo tani është milici fashiste. Nga kamera këtu, nga kamera. Të hysh në përsallat e komisioneve. Po amo shpirtë se. Dhe të merresh me deputetin që ke përballë. Jo me argument. Po me duar. Tu kalojmë në fashizëm. Dhe natyrisht, një grush deputetësh, një grush deputetësh, të shëndruar në njerëz të dhunshëm, fizikisht, jo mendrisht, po fizikisht, se deri edhe mirë, po fizikisht, këtu jemi në nivelin e milicisë fashiste. Që kërkon të imponojë. Provokuar zoti Braçe me baklavan që nxjerr në Instagram në këtë situatë. Mund të hash me kripti. Po jo, pra është provokim se ti mund të hash me kripti. Po ku ti një herë që tregon mua se çfarë është normale të thotë. Është provokim nga gazetarët. Edhe një herë lutem, lutem. Pra po thosha. Pra po thosha. Pra po thosha. Që imponimi me dhunë. Me dhunë. Përkundrejt deputetëve, jo përkundrejt karikeve. Përkundrejt deputetëve është fashizëm. Ju si deputet, a i konsideroni legjitime kërkesat e tyre, ata nuk dëgjohen dhe e shohin si formën e vetme për t'u sjellë në parlament. Atëre, këtë pyetje ma bët edhe tentin që shkoj. S'kam qenë. Po të që t'i ka, kolegët tuaj, dhe tentin që shkoj, ju thash qartësisht, që e gjithë që po ndodhë atje brënda, apo që ndodhë atje brënda, tentin që shkoj, kishtë të bënte, thjesht dhe vetëm, me raportet e tyre me drejtësi. Ose më mirë me thënë, me raportin e një njeriu, se janë gjithët. Një njeriu me drejtësi. Dhe ky ishte Sali Berisha. Për fat të keq të tij dhe të mirë të Shqipërisë, ditën e shtunë drejtësia po vepronte. Ju thash që unë s'jam djeni, por ky njeriu që është brenda kësaj çështje, bashkë me familjarët e tij, e kanë këtë djeni. Dhe normalisht përdoren dhunën mes parlamentit si reaksion apo si gjuhë. Për kundrejt drejtësisë. Ajo që po ndodh atje brenda nuk ka të bëj me ca karige që hedh. Punë e madhe. Do kthehemi aty ku kanë qenë kuvendët më herët. Në këmb, ulur ndenjur, jo me mikrofon, me zë fyti, me zë fyti, me zë mbaj radhën ti, ti mbaj radhën. Mbaj radhën, mbaj radhën, po përgjigje. Ki etikën, ki etikën më militare, ki etikën më Zoti Braçe, si ish gazetar që jeni, a mund na përgjigjeni normalisht pyetjeve të gazetarëve? Ku dallon kjo lloj protesti që bën opozita sot, që ju e cilësoni të gabuar dhe as pak të dinjitoze për shqiptarët? Jo se cilësova kështu. Po protest. Nuk e cilësova kështu. Ta përmendoj pyetjen. Po urdhëro mbaro. Mbaro. Me protestën që ju keni bërë kur keni qenë në në opozitë me Bindinga, me Daulle në kuvend. Nga ndryshon? Pse juve duhet të protestoni? E para. Tepër se sa shtoni ju. Pra, o zoti Braçe, këtu nga kamera. Si? Un po t'jap mend ty. Më pyet apo të përgjigjem? Fal, fal. Më pyet edhe një herë, më pyet. Më pyet edhe një herë, më pyet dhe të përgjigjem. Të përgjigjem. Krejt normale. Dakor? Tani më lër që të përgjigjem. Të thash edhe një herë tjetër, nuk e quajta ashtu si shtoni ju. E quajta më keq se sa aq. Që do të thotë, një grush deputetësh me mandat për të bërë politik që kthehen në një milici fashiste përkundrejt individit, përkundrejt deputetit që është atje. Ky është mendimi im. Në krahun tjetër me që po më pyesni, unë jam përjashtuar nga seancat plenare për atë Birbilin edhe për atë Daullën që thua ti, e cila në fund fare u shoqërua me përjashtimin tim nga parlamenti.
E mban mend të apo je i vogël? Braçe kërkesat e opozitës në vitin e komisioneve hetimore parlamentare. Tani, tani, tani. Keni patur zotin Çuçi këtu ditën e njëjtë të javës që shkoi dhe ditën e hënë të javës të kësaj jave që jemi. Dhe ju ka thënë shumë qartë. Kemi komunikuar në konferencën e kryetarëve për atë që disponojmë ne sipas vendimit gjykatës kushtetuese. E drejta për të ngritur komisionin hetimor parlamentar, patjetër që është drejtë kujdo, jo thjesht e opozitës, po e kujdo në sallë në kuvendit, që plotëson ato kriteret e ligjit për komisionet hetimore parlamentare, ajo që disponon pastaj cili do, edhe në shumicë, është objekti i komisionit hetimor. Thojeni zotit Bardhi të ulet në tavolinë dhe të diskutojnë mbi objektin e komisionit hetimor. Në qoftë se nuk do e bëj këtë, nuk ngrihet komisioni hetimor. Tani ka qëtentën që zoti Çuçi këtu, kryetari grupit ton parlamentar, ju thot këtë gjë. Në qoftë se zoti Bardhi ka gjën tjetër dhe konfirmohet ajo që po ju them unë, që kjo nuk është gjuhë komunikimi me ne, po kjo është një gjuhë komunikimi me prokurorët dhe me gjyqtarët, e çështjes në SPAK dhe në gjykatën speciale, pastaj kjo është tjetër histori. Nuk ka lidhje me komisionet hetimore parlamentare. Ka lidhje me komunikimin me ata. Unë mendoj që cili do nga politikanët që ka një akuzë mbi kurisë, nuk duhet të përdor as parlamentin, nuk duhet të përdor as partinë politike. Po cili do nga politikanët duhet të përdor avokatin e tij që ja garanton kushtetuta për të komunikuar me prokurorët dhe me gjyqtarët. Zoti Braçe, në momentin kur u kërkua ngritja e komisionit hetimor për inceneratorët, Partia Socialiste gjithashtu në fillim nuk e prokrau dhe nuk e mbështeti dhe u desh ndërhyrja ndërkombëtarëve për të pranuar këtë komision hetimor parlamentar. Ndërkohë opozita ka kërkuar nga viti 2021 deri më tani 10 komisione hetimore parlamentare, është pranuar vetëm një. Për çfarë? Për çështjen nga më të ndryshme. Atëherë, ju bëj një pyetje, Po patjetër, po e bëj unë përgjigjen si pyetje atë. Atëherë, është kërkuar ngritja një komisioni hetimor për sterilizimin, konvencionin partneritetin publik të lutën, partneritetin publik të sterilizimit, të instrumentave kirurgjikale. Tani, për këtë çështje heton SPAK, për këtë çështje ka marrë të pandehur SPAK-u, për këtë çështje, janë në burg njerëz, për këtë çështje. Tani më thoni ju mua, çfarë do të bëjë parlamenti që nuk ka në detyrimin e tij të komisioneve hetimore parlamentare që të ngrejë akuzë penale? Pra kemi vajtë në një nivel më tepër. Kemi shkuar ke niveli i akuzës penale. Dhe sa kohë ka një akuzë penale, çdo lloj hetimi tjetër është i pavlerë. Është thjesht të lutem, jo heton, sepse SPAK-u ka marrë pandehur dhe ka arrestuar. Jemi në një stat tjetër për inceneratorë për cilët po më thoshit. SPAK-u po hetonte, po as kishte marrë pandehur, as kishte arrestuar. Kurse këtu jemi në një nivel tjetër. Ka marrë pandehur dhe ka arrestuar, ka njerëz në burg për atë gjë. Thën këtë, çdo lloj iniciative që relativizon SPAK-un, apo e sulmon SPAK-un, siç para jush dje, para jush gjithëve dje, u sulmua si organizat kriminal.